që nuk është gjë tjetër, vetëm maska e krimit. Kreu i opozitës akuzoi se rilindja zgjësoi Partinë Socialiste dhe bashkë me të procesin politik në mundësinë e qytetarëve për vendimmarrje. Lulzim Basha i quajti fasad ndryshimet në qeveri. Në fjalën e paraditës në çadrën e protestës tek kryeministria foli prapë për të larguarit, por jo për ministra të rinj. Çfarë nuk ndryshon në 24 ditë protestë është kushti i qeverisë teknike për zgjedhje të lira. Ne dim se Sajmir Tahiri shërbeu denjësisht për kriminalizimin e kupolës drejtuese të policisë shtetit, çka solli kanabizimin e vendit dhe ngritjen e kriminalëve në front. Ne dim se Ilir Beqa shërbeu përulësisht për krimin më të rënd, shpenzimin e parave të taksa paguzve shqiptarë që duhet shkonin për shëndetin e të smurve, e pacientve, e familjarve tanë, e fëmijëve tanë në xhepat e dy apo tre oligarkëve të lidhur drejt për drejt me pushtetin. Por ne po kështu të gjithë e dim se këta të dy dhe ata dy tjerët janë shërbëtor të njeriut që është në krye të kupolës së krimit dhe korrupsionit në këtë vend. Ndaj, flijimi tyre, largimi çirakëve, jo vetëm, nuk na shtendos nga qëndrimi që kemi mbajtur, por na inkurajon për të shkuar deri në fund betejës që kemi nisur. Theksi Basha e vuri tek një skandal tjetër që sipas tij mund të shpërthejë në vend. Sipas një njoftimi që i kanë bërë disa gazetar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbrëmjes së dielës, që sipas Bashës janë shumë pranë zbulimit të dimensionit të vërtet të skandalit të plehrave që mafia ndërkombëtare ka depozituar në Shqipëri. E nëse kjo faktohet të vërtet, Basha deklaroi se Rama duhet akuzuar për genocid. Ju e dini, kam qenë kujdesshëm këto dy javë të shpërthimit skandalit për të arritur në konkluzionet parakoshme. Në qovë se është e vërtet, kjo do thot të jesh bashkëpunëtor në genocid kundër popullit tënd, dhe në qovë se kjo është e vërtet, Edi Rama, unë do t'i bëj thirrje popullit të trajtoj si që trajtojen ata që bëjnë genocid kundër qytetarëve të vetë. Kjo është një tjetër arsye fort si pas Bashës që kryeministri Rama të largohet. Mos u fshi pas dorëheqjeve dhe shkarkimeve fasad.